Sot, kur mbeten akoma dhe 81 dit nga 23 qershori, dita kur Sali Berisha do të ndëshkohet me vot për dështimet e ti, jam këtu për të dhënë një tjetër dëshmi të dështimit të kësaj qeverie edhe në fushën e politikave sociale. Qeveria Berisha premtoi uljen e varfërisë, ndërkohë që sot varfëria reale është rreth 40% dhe në zona kodrinore dhe malore mbi 50%. Varfëria e matur në kontekstin e fuqisë blerëse është mbi 62%, më e larta në rajon. Në krahasim me vitin 2008, numri i familjeve që jetojnë me ndihmë ekonomike është rritur me 6.000 familje më shumë. Politikat për reduktimin e varfërisë janë shndruar në fakt në mekanizma të riciklimit të varfërisë, duke cënuar rënd dinjitetin dhe të drejtat themelore të çdo shqiptari. Grupe të tëra përfituesish qëndrojnë me vite në programet e ndihmës ekonomike, sepse nuk u mundësohet integrimi në tregun e punës, thjesht sepse kjo qeveri nuk ofron punë. Ndihma ekonomike. Qeveria ka premtuar në fakt rritjen e ndihmës ekonomike me të paktën 2 dollar në ditë, që është edhe kufiri i varfërisë. Sot, familjet e varfra përfitojnë mesatarisht vetëm 35 cent në ditë për çdo individ. E kuptoni dhe vetë se 41.000 lekë të vjetra në muaj nuk mjaftojnë që një familje shqiptare të siguroj asjetesën biologike. Në krahasim me vitin 2008, numri i familjeve ekonomike, i familjeve që jetojnë me ndihmë ekonomike, është rritur me 6.000 familje më shumë. Ndërsa, fëmijë që jetojnë në familje me ndihmën ekonomike janë 160.000. Ndihma e plot ekonomike është 6 herë më pak se sa angazhimi programor i qeverisë së Partisë Demokratike. Është rritur me vetëm 7.5% në krahasim me vitin 2009, ndërkohë jetesa është rrëntuar disa herë. Për më tepër, kjo ndihmë ekonomike është ndryruar në taksën e votës, si pas parimit më jep votën të t'jap atë që të përket. Në Kukës, 69% e familjeve jetojnë me ndihmë ekonomike, në Dibër 49%, në Shkodër 28%, në Lezh 25% e familjeve jetojnë me ndihmë ekonomike. Paradoksale është që në zonat që konsiderohen bastione nga e djatha, varfëria është migjeniane. Për Partinë Socialiste, aksesi i vërtet në shërbimet jetike dhe në të mirat kolektive, me cilësi të lartë dhe me çmime të pranueshme, është treguesi i zhvillimit të shoqërisë njerëzore, është vizioni ynë për një shoqëri dhe një Shqipëri sociale. Politikat tona nuk synojnë thjesht kurimin e pasojave dhe plagëve sociale të zhvillimit ekonomik, por fuqizimin dhe rritjen e aftësive të individëve dhe familjeve për punë, arsimim, formim dhe kontribut në shoqëri. Ne, nën qeverisjen socialiste, do të zëvendësojmë programin e ndihmës ekonomike me programin e riintegrimit social. Ndihma ekonomike nuk do të jetë më lëmosh, por mbështetje për riintegrim. Për llogaritja sa më e shpejtë e minimumit jetik është hapi i parë që qeverisja socialiste do të ndërmarrë për të luftuar varfërinë. Ne nuk do t'i masim politika sociale me rritjen e lëmoshës për të varfrit, siç bën qeveria e sotme, po vetëm me numrin e familjeve që do të dalin përgjithmonë nga varfëria. Për dinjitetin e familjeve të varfra, ne do të zëvendësojmë kafshatën e ndihmës ekonomike me mundësi reale për punësim. Nën qeverisjen socialiste do të krijojmë 300.000 vende të reja pune. Ne do të zbatojmë politika parandaluese, aktive dhe eficiente për reduktimin e varfërisë dhe përjashtimit social. Ne nuk do t'i gënjejmë shqiptarët me shifra demagogjike për uljen e varfërisë, por do t'i nxjerrim ata realisht nga kurset e varfërisë dhe do t'i fuqizojmë realisht për të kontribuar fuqishëm në zhvillimin e një Shqipërie europiane. Faleminderit.